kurban bajramin. Është kjo një ditë e cila sintetizon në fakt edhe disin e sakrificës. Disin e sakrificës në jetë të vështirë, duke kuptuar dhe duke uruar të gjithë shqiptarëve që vështirësitë e jetës janë të tilla të cilat mund të përballohen edhe me jetë të ndershme, me sakrificë, duke menduar gjithmonë edhe për më të dobtit, edhe më të objektit, për të vetmuarit, njerëzit e pamundur në fakt. Është kjo ditë një ditë reflektimi, për të kuptuar që po, sakrifica, altruizmi, deri, respekti për të tjerët, janë gjëra të cilat ngelen në këtë botë, ngelen në mendjen dhe sytë e njerëzve. Është kjo një ditë reflektimi, si kjo e sotme do duhet të jetë gjithë çdo ditë tjetër në fakt, por se kjo e sotme duke përfshirë edhe festën që bëhet sot, uroj edhe njëherë për gjithë shqiptarët që me zemër të bardhë paçi një kurban bajram që t'u jap atyre shpresë, mbarësi dhe respekt për tjerët. Ju faleminderit. Gëzuar edhe juve. A keni diskutuar me drejtuesit e KMSH?